Nit pikërisht do të flas për lajmin e fundit që po zhvillohet në këto momente, një ngjarje e rëndë në qytetin e Elbasanit, ku gazetarion raporton se një person, sipas informacioneve që kemi, një 45 vjeçar porçollon me armë zjarri në ajër në qytetin e Elbasanit, ku kanë mbërritur edhe uniformat blu. Kam në një lidhje telefonike kolegun Ronaldo Gjoshi për të na përcjell dhe për të na treguar situatën. Ronaldo, përshëndetje. Odeta, të përshëndeset. Një ngjarje e ndodhur pak minuta më parë në fshatin Zavalin të njësisë administrative. Jo në qytetin e Elbasanit brenda. Jo, jemi në periferi të qytetit Elbasanit, po, në fshatin turistik Gjinar, në një fshat e të tij i cili quhet Zavalin, ku siç më shkonfirmuar tashmë dhe nga burimet është një 45 vjeçar, identifikuar tashmë, jo. Po. I cili ka terrorizuar banorët e lajës së tij duke luajtur me armë zjarrin në ajër. Ndërkohë pas burimeve nga zyrtarët e policisë së Elbasanit më kanë konfirmuar se ky person ka qenë edhe problematik edhe të tjera për banorët e zonës, duke bërë të njëjtin veprim siç ka bërë dhe ditën e sotme. Domethënë duke gjuajtur në armë me mjetin me armë kalash. E qartë. Ndërkohë është arrestuar nga policia. Deri tani janë nisur forcat e shumta policie dhe nga drejtoria e Elbasanit, por dhe nga Tirana, ku pas pak pritet edhe grupi e nejave për të bërë neutralizimin 45 vjeçarit dhe për të qetësuar gjendjen, por edhe për të bërë dhe arrestimin e 45 vjeçarit, cili po terrorizon banorët e zonës Zavalin të njësisë administrative e Gjinaj. Pra, Ronaldo, në këto momente, ky person, ky 45 vjeçar, ende nuk është arrestuar nga policia dhe vazhdon të qëlloj ende me armën e tij të zjarrit. Deri tani, Odeta, më kanë konfirmuar dhe burimet se për 45 vjeçar e kanë ndaluar të qetësohet. Po? Në ajer dhe ai ndodhet në banesën e tij, në katin e dytë të banesës së tij, dhe ndodhet atje, por deri tani fatmirësisht pa të lënduar. Ndërkohë që forcat e shumta policie, siç e thashë pak më parë, janë nisur drejt pengjarës për të bërë neutralizimin e 45 vjeçarit. Ne urojmë të qetësohet situata pikërisht në këtë fshat në qytetin e Elbasanit, ndërkohë që policia ka mbërritur vetëm përpara pak muajve dhe mos gaboj në shtator të këtij viti, në 24 shtator, një ngjarje e rëndë ke përcjell koleg nga qyteti Elbasanit, ku Lefter Zhidra për orë të tëra qëlloi me armën e tij në qytetin Elbasanit. Një ngjarje që u përsol live edhe nga Report TV. Urojmë të mos ripërsëritet kjo ngjarje dhe situata të stabilizohet në këtë fshat pikërisht nga policia. Të falenderoj Ronaldo dhe për çdo informacion do lidhesh më pas edhe me kolegët tam pikërisht me Migena Sotirin dhe kolegun Besi Acaj që do të jenë në hapësirën e tyre live.